إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Vazim dhe rëmë. Gjithmonë përkujtimi I bën mirë besimtarëve. Muhamedi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gjithmonë kubinat e tij ka filluar me dua, me pyetje, për kopët e haja. Pyetja e nevojës, që ka nevojë të thonë më hap çdo herë. Edhe këtë pyetje Muhamedi sallallahu alaihi wa sallam tërë ka bërë këtë një mbarim është në falënderim të Allahut, edhe në tauhid të Allahut, njësim të Allahut subhanahu wa taala. Ata që do të ditë që vetëm ai në mbikëqyrë në çdo sen. Kjo bile ka qenë shkak që një prej sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me pranu Islamin. Na dëshëm sot të flasim diçka për temën që është tema e ditës, tema që për cilën flet çdo kush. Tema për cilën që para se me jena këto folshim pse plot do të thotë rinin për shkojnë venën, për shkojnë venë tjera. Una e riskut edhe furnizimet. Una riskut edhe furnizimet. E Muhamedi sallallahu alaihi wa sallam ka folë për këtë mesele shumë. Është hadithi I vërtet, hadithi që në transmeton Imam Muslimi, nga Abu Huraira radhiyallahu anhu, që Muhamedi sallallahu alaihi wa sallam ka thënë: Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين فقال تعالى يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا وقال يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم ثم ذكر الرجل أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب ومطعمه حرام وملبسه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب لذلك. حديث الماضي حديث أبو هريرة. شوفوا البيغامير صلى الله عليه وسلم صحابي البيغامير صلى الله عليه وسلم شيء ترانسميتو ما شوف في حديث البيغامير صلى الله عليه وآله وسلم فقال الله أشتمير الله أشتمير أي باستر أنه قرانان أزجت يتبرس باستر فقالش أصلا باستر وأمير هذا الله يكا أردنو besimtar I mina. Me ato që I ka urdhnu pejgambert e tij. Që na ka urdhnu neve, me njëjtin sen I ka urdhnu edhe pejgambert. Pastaj ka përmend dy ajete. Mas pari që I ka urdhnu Allahu pejgambert e tij. Ka thënë ja ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati. Ka thënë o ju pejgambert. Hani prej të mirave. Hani prej gjërave të mira, prej gjërave që janë të pastërta. Edhe bëni punë të mira. Edhe ka thënë Allah për besimtar, ka thënë o ju besimtar, hani prej të mirave të cilat na ja kemi furnizu ju. Çfarë? Qëllimi është që Allahu subhanahu wa taala neve prej tona punëve, do të na I pranon veç ato që janë të pastëra që Allahu I dën. Edhe rrisun për të lypun, do të me lyp në mënyrë që është halal dhe të mirë. Halal dhe të mirë, edhe ato që ka caktuar Allahu s'ki çfarë ka më. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka përmendur një shembull në njerit që merr udhë gjatë.
edhe thot i kanë prish flok prej udhtimit gjatë, edhe të hnos, edhe ngrit durët drejt qiellit. Ja Rab, o Zoti jam, ushqimi i tij është haram. Pija e tij është haram. Rrobat e tina janë haram. Është ushqime haram. E pse? Qysh Allah dhe të komi përgjigj atina? Qysh mi përgjigj atina Allah s'ka? Munohet krejt, i ka sebeve për një pranu duaja. Udhtimin është prej sebeve më pranu duaja. I ngrit durët, është prej sebeve më pranu duaja, se Muhammed s.a.s. ka thonë në hadith të vërtet që Allahu, inna Allah hayyun karim, yastahi min 'abdihi idha madda ilayhi yadayhi an yaruduhuma sufran. Ka thonë Allahu është i vjen turp Allah subhanahu wa ta'ala ti. Edhe është shumë i gjymërt Allahu Kerim. Thot i vjen Allahu turp subhanahu wa ta'ala që më ia kthy me përgjohës dur kur robi i ngrit dur edhe drejt Allahut. Edhe pse ai thot ja Rab, o Zoti jam. Në shumica e duave të pejgamberëve në Kur'an është ja Rab, o Zoti jam. Nga se Rab është prej fjallës që do thot prej tërbije, prej atij që Allah ty të bën tërbije për punë të mira, e lyp Allah s'ka të më bën tërbije për punë të mira. Do të përndryshe, pse si pranon duajt, ushqimin se e ka haram, pijen e ka haram, rrobat i ka haram, do të ketë është ushqime haram. Si një pranon atij duaj. E robi do të më munu që ato që të hapë Allah s.a. e ka një knaqën me ta, me lyp më të mirën po, gjithësysh. Pejgamberi s.a.s. ka thonë, inna nafsen lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha hatta ajmilu fi talab. Ka thonë që askush nuk ka me vdek, nuk do të vdes, para se me plotësu rizkun e tij. Prandaj ka thonë, kërkon rizkun në mënyrë të mirë. Kërkon rizkun në mënyrë të mirë. Halal kërkon rizkun. Halal kërkon rizkun. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith të vërtet ka thonë men asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi ka'annama hizatahu ad-dunya bi hadafirihi. Po kush për juve e mrin sabahu, cili do për juve e mrin sabahu duke qenë i sigurt vendin ku është. Nuk tutesh që dikush vjen te shtëpia, vran, vjedh, vonon. Nëse e para siguria, gjëra e parë. Thot shëndetin e ka, e dyta thot është i shnosh. Edhe thot ka ushqim për çfarë ditë. Edhe ka ushqim për çfarë ditë. Do të sikur se thot ki dunja një vokash. Si më pas ki dunja çfarë është. Si më pas krejt dunja. Pse e ka përmend të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Nga se siguria edhe me koni sigur të njerit, në shpinë e vetë, në ropët e vetë, në pasurinë e vetë, është prej mirësive më të mira të Allah s.a. Që pak na, kur nuk i kena pas, e kena ditë që është. Allah s.a. kur i ka përmend, llojet e sprovave në surën Al-Baqara ka thënë وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Ka thënë, do t'ju sprovojmë juve me diçka prej frigës, mas pare ka përmen Allah khauf. Mas nëmi ka përmen urin, unjen, po naqsi min al-amwali wal anfusi wa thamar. Ka mas nëmi thët një mungu diçka nga pasurit, nga vetat, shpirtat, në thët njerëzit me vdek, edhe për frutave që ka hanë, ushqime. E friga është tani që është sprova ma e madhe për të në sprova. Nëse ki frikë, edhe me pas këtë pasurinë në dunjas, nuk smush më knash. Smush me nuk knash me të mira si ka valla Allah. Kur friksosh për pasurinë tënde, friksosh për fëmijët tu, friksosh për nderin tënd, friksosh me dalë për shtëpisë tënde, friksosh që djen dikush te shtëpia, thënë nëse ti e kish këto, mastaj ki ushqim, edhe ki shnet. Po njeri që i ka këtë pasurinë në dunjas, nuk e ka shnetë. E nuk knaqet. Pastaj ki ushqim për me amërë që atë.
Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam, pejgamberi i Allahut, Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam, ka thonë Aisha radhiyallahu anha që ka ardhur hana, edhe ka ardhur hana tjetër, ka hana e tretë, domethënë, 3 hana të reja kanë ardhur, 3 hana të reja kanë ardhur, 3 muaj domethënë. E në shpinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk është vëllezër zjarr. Nuk është vëllezër zjarr në shpinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çfarë më thonë që sot vëllezër zjarr? Kush e din? A? Sub gatu kur gjë. Nuk u përgatit gjell. S'ka pas gjell nuk u përgatit. Ka thonë çfarë keni hënë? Ka thonë keni hënë urme edhe ujë. Vesh urme edhe ujë. Kam përmenë së këtë kërë, nëse në Kosovë e lypëm fukaron më të madhë ku është, më të madhë e të fukaronve. Nësë besoj që i pa dikur që i shkon 3 muj dit pa u zidi shka në shpi, pa u dhoni gjellë në shpi. Që pa dikur që të të hajnë për shamull veç, hajtë për shamull thonë të shka veç mulla ujë, se veç mull me ujë, s'ka. Robi do të më knash, me ato që ja ka jep Allah subhanahu. Edhe mos mu anku. Mirë po më mundu, kuptohet, më mundu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith vërtet, ka thënë, nëse e din që kiameti po bëhet, mirë po ndorën tonë e kini fidan temës, edhe me mjell e ka thënë. Do thonë mundo për të dunya. Po la tansa nasibaka min ad-dunya. Don Allah ka thënë në Kur'an, ka thënë, mos e harro pjesën nasibin tonë për dunjos. S'po besimtari me kon besimtarin më thonë si parazit ose si demen që s'punën. Jo, besimtari do me kon kultur, mundu me lyprisën e vetë. Mirë po me lyprisën në Allah edhe mos mu ba robi dunjos. Mos mu ba robi dunjos. Sheikhu Theminin, rahimullah, kam dëgju para disa ditëve, të ke shumica njerëzve në këtë botë, në raportin e tyne me dunjon, është sikurse që ata janë kriju për dunjon, e jo dunjoja është kriju për ta. Allah ata dunjon e ka kriju për neve, që na me shfrytzu. Allah ka kriju dunjon për neve që na me shfrytzu ata. E nuk na ka kriju neve që dunjoja me na shfrytzu neve. E shumica njerëzve në këtë botë veprojnë që ashtu që veprimet i kanë që bëhen rob të dunjos. Edhe punë t'i bëjnë dhe veç për dunjon, këtë kohën. E neglizhojnë, lanë mazdore fejnë Allahu subhanahu wa taala për punë të dunjos. Për angazhime me dunjos, i lanë për shembull mazdore edhe nëse është, ka plot prej tyre që janë edhe praktikues fesë Allahu subhanahu wa taala, mirë po duke u marrë me dunjo, e lanë mazdore për shembull namazin me xhamat. Lanë mazdore disa ibadete shtojtës që mund në mi bëha. Pse dunjo, s'moj me nëzonë, ma shumë diçka për dunjo, s'moj me nëzonë. Mirë po, për me nëzonë dunjo në gjendje me shku në skajt dunjos, për me nëzonë dunjo, mirë po, për mi nejtë bati namazën me xhamat, mi nejtë bateve të ibadeteve tjera, i den mazdore puna dunjos. Neve Allah s'hatana ka kriju të dunjo që prapë të dhëtë me shfrytzu dunjo. S'ka gjotë keqe robi me thonë, u mundu, me bo pare, me bo pasuri, një po pasurin me shfrytzu për të mira. Pasurin me shfrytzu për të mira. Sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, këtë prej tyre kanë pas pasurin. Kanë pas edhe pasurit madhe. Kanë punu. Kanë punu shumë për edhe, mirë po nuk e kanë nëmë mazdore fejnë Allahu subhanahu wa taala. Nuk e kanë nëmë mazdore angazhimin për fejnë Allahu subhanahu wa taala. Ka disa për i vllaznive për shembull, e ka një fazë tjetës ti që e ka jetën në të ma normale dhe qka dhe, e ka një lloj pasurisë. Kur të arrin diçka ma shumë për pasurisë, tutët që pihu pasuria nëse rrin me vllaznitë e ti musliman. Nëse pamja atina do këtë pamja e një muslimani praktikuesa. I lënë do sene që i ka bo ma herët, për shkak se tutët që pihu që e dunjo që ka arrit me marrë për e saj dhe shka. Robi zonë me faktë, robi do të me ditë që është robi Allahut para çdo sene. Robi Allahut para çdo gjëje nuk është robi dunjos. Edhe
ibadetin e Allah subhanahu wa taala ka para çdo gjëje edhe para dunjas, edhe para dunjas. Pra, tek ajo që do të themi pak të esenca është që nëse Allah të hap siguri, nëse Allah të hap shëndet, nëse Allah të hap ushqim, si në ujë nga Zoti do të jenë pasuri të madhe, të jenë në mirësi shumë të madhe. Mirë po, njëkohësisht mos u bë prej atyre që bëhen parazita që do thotë varen për i tjerëve, me prit dikush me t'jep diçka, me prit dikush do të mundu për ty, jo, ti mundohë vetë për vetën tonë, Sahabia i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kur ka ardhur në Medinë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka vllaznu mes ansarëve dhe muhaxhirëve, ka ardhur njëri pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka vllaznu një shembull, një ansari edhe një muhaxhiri i ka vllaznu. Allaj ansari banori Medinës që ka pas pasuri, ka pas anë, ka thonë unë kom pasuri, po të hapi gjysën e pasuri, po të hapi gjysën e familjes, edhe nërrit, ka thonë. Dikush me konë tip parazitet dhe të po bimi, edhe rridhë, më hapë mos falë në kërë, jo, ka zënë poshtë pazari, edhe ka dorë dhe ka njësë me shqipë, me brinë me shqipë, dhe ka rritë pasurinë, muslimani do të me konë që punën, që mundohet, mirë po, nëse mundohet, që nuk dëshprohesh nëse s'ke mujtë me mujtë për dënjas, përderisa e ke Allah Muhammadin, e ke Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Masnej e ke do të sigurin, e ke shëndetin, dhe e ke po ashtu e ke ushqimin sakme. Allahu ta'ala alam, sallallahu alaihi wa sallam, wa ala alihi wa sahbihi sallam.